jemi rikthyer në studio. Arman, dua të nisim sërish së bashku. Sa herë kanë ngjarje të tilla, ka edhe reagime nga pjesëtarët e komunitetit ku ndodhin këto ngjarje. Për shembull, pas vrasjes së Mateos, pati reagime nga qytetarët, të cilët deklaronin se kishte tentuar, njëri prej tyre tha kishte tentuar Klodian Çalamani ti përdhunonte gruan e kishte denoncuar, por policia nuk e kishte pranuar denoncimin. Mund ta thuar diçka më shumë detaje lidhur me këto denoncime, pse nuk janë trajtuar nga policia? Klodian ka pasur për shkak të makabritetit ngjarjes rënd ka pasur në fakt interes të lartë publik dhe interes të lartë mediatik. Dhe gjithë personat banor në ato komunitet të ngushtë në fakt në atë fshat Fierit, kanë pasur mundësinë të flasin para një mikrofoni dhe her pas here duhet të mirëkuptojmë edhe mlefin që shumë prej tyre i dëshironin vdekjen apo dënimet maksimale ti. Ka pasur mes tyre ka pasur edhe persona që kanë hedhur atë dyshim që u that një pretendim për një përdhunim të kryer prej ti dhe që policia nuk ka reaguar dhe pse është sinjalizuar. Dhe në lidhje me këtë fakt, ndonëse mund të jetë një deklaratë emocionale apo jo, për të verifikuar këtë fakt, shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat ka nisur një verifikim fakt mbi policinë e Fierit për të verifikuar nëse ka pasur ndonjë rast të denoncimit bërë në emër të Klodian Çalamanit dhe për të verifikuar më pas edhe masat nëse janë marrë apo jo si duhet veprimet e duhura nga ana e policisë Fierit. Policia hetohet në fakt zonja Doda sepse ka një mekanizëm për ta hetuar nëse një pronjës policie nuk reagon. Po me institucionet e tjera si ta zgjidhim? Klodi, besoj se dhe ky në fakt është kontributi që ne mund t'i japim sot. Pra, le të flasim për të paktën për sa më përket mua, le të flasim për atë përgjigje institucionale që do duhet të ngrenë. Fakti është që në Shqipëri mungon një linje dedikuar për problemet dhe për dhunën e fëmijëve. Po të shkosh jashtë, sa po hynë në një shkollë, në një oborë shkollë, dhe gjë e parë që do kesh numrin e telefonit në cilin ti denoncon abuzimet apo krimet që mund ndodhin apo dhunën që mund të ndodhë tek një fëmijë. Ndërkohë që kjo mungon për fat keq në Shqipëri dhe është urgjencë që dhuna dhe krimet tek të miturit, tek gratë do duhet që të jenë në plan të parë dhe absolutisht shoqëria do duhet që të reagojë ndryshe. Tani pse them që ky është problem institucional dhe ka dhe një problem social, kjo më vonë, ka një problem mënyra kolektive se si reagojmë ne si njerëz. E para institucionet që praktikisht në shumicën e rasteve ndjehen të paralizuar apo të gjymtuar në punën që bëjmë. Dhe këtu, siç e thash, është Ministria e Punëve Sociale, e cila për fat keq është shkrirë sot me shëndetësinë dhe është urgjente, është emergjente që të ngrihet dhe të jetë institucion vetë. Pra të ketë një dedikim të punës, sepse është e pamundur këto kushte. Jemi në kushte pandemie, sigurisht që do duhet që të merret shëndetësia me problemet e shëndetësisë. Nuk mund të futesh dot dy kumuj kaq të mëdhenj në një sjetull. Dhe ky ka krijuar një problem shumë të madh, një handicap në këtë lloj çështje trajtimit të këtyre çështjeve. Nga ana tjetër, ne vërim që kemi një shoqëri që ka një ngarkesë të dhunës që është e frikshme. Dhe ti e ndjen sa po del nga shtëpia, ti e ndjen qysh me kontaktin e parë që ti ke tek dyqani lagjes, me kontakti i parë që ti ke në makinë, nga i makinë tek tjetra, mënyrën se si sillen, se si e lën makinën, pra një edukat qytetare shumë urët, po e ngarkuar kjo, ti shikon të fortë një dhëtë, këtu du të lejun, thotë dhe ti s'ke qatë më bëshfare. Dhe polisi shkon, i hikën këti dhe shkon tek një tjetër, që mund tjetë në quna për një vajzere, i cili ka i makinë shumë të vogël dhe shumë më pak të shtrenë se sa i, dhe shkon dhe i bërtet këti tjetërit, pra jemi një shoqëri e cila ulim kokën ndaj dhunosit. Në qoftë se ky njeriu ka bërë disa herë krime dhe askush nuk ka pas guximin që të shkojë dhe ta denoncojë, ç'do do thotë kjo? Do thotë që ne jemi një shoqëri e cila ulim kokën përpara të fortit. Ne nderojmë të fortin, ne nderojmë dhunosin dhe ndërkohë nuk kemi patur kurajon ose në qoftë se kemi patur një rast në cilin ne kemi denoncuar një krim i cili ka ndodhur. Ore merre dhe jepi një medalje, më jepi bëj një shembull pozitiv. Tregoj se si qytetarët jo vetëm problemet e familjes vet, por problemet e shoqërisë duhet jemi të gjithë në alert. Sepse këto janë modelet e mira që duhet nxisim. Ne nuk nxisim modelet mira. Nga ana tjetër shoqëria e ngarkuar me dhunë, çysh si për, shikoni se çfarë bëhet në parlament. Është një gjë e frikshme, mënyra si flet kryeministri me deputetët dhe gjithë dialogu që zhvillohet është i turpshëm. Kam asistuar dje 4 orë 20 minuta dy vetë që bënin ping-pong dhe nuk kanë dëgjuar çuditëra që dilin nga goja. Tjetër edhe pse bie dakord me ju që dëgjoj duhet dhe urritet të ndale. Jo sepse është një gjuhë dhune e cila transmetohet nga sipër. Klodi, nuk e them para, nuk e them
duhet të ndalem tek përgjegjësia institucionale. Nuk kam dërmend që të ndalem tek kjo, por po them që është një dhunë e cila transmetohet nga qeliza e parë deri në fund. Dhe në qoftë se neve nuk ndryshojmë kënd dhe nuk ndryshojmë qasje, unë ju a kam thënë dhe herë në fundit që isha këtë vëzhgjuar dhe thash nuk vim më për këtë lloj historisht, sepse gjithmonë kemi përfunduar ra ky mort e u pam. Është e frikshme mënyra se si ne reagojmë. Askush nga ne nuk ndryshon diçka, qoftë në mekanizmin e referimit të dhunës, qoftë në krimin atë që quhet albumi, regjistri i krimeve dhe kriminalëve, ajo që thoni ju, ne duhet jemi të gjithë në alert dhe ta dim se ku janë njerëzit e cilët kanë aktivitete të tilla. Pra, neve zonja, nuk e kemi këto, por ndërkohë kemi shumë të thjeshtë që të merrem me komshiun apo me njëri i cili është më pak zonja Hoxha.